Pas rrugës e arbrit dhe autostradës Tuman Kashar, Ministria Infrastrukturës dhe Energjis ka shpadur kompanin fituese për ndërtimin e autostradës Milot Baldren, si pjese paketës një miliard. Kontrata e partneritetit publik-privat do të ketë një vler për 161.5 milion euro, ndërsa parashikon ndërtimin dhe mirëmbajtjen për një periud 13 vjeqare. Referuar formularit të fituesit, kompania që do të krye punimet është A në e cila përfitoj dhe një bonus për 8.5% të pikve nga këshili ministrave, për shkak të rezultatit teknik dhe financiar të propoz propozimit të pakërkuar për këta aks rrugor. Kjo nuk është kontrata e vetme që kjo kompani ka fituar për gjatë dy viteve të fundit. Si pas të dhënave nga Open Data Albania, ajo ka nënshkruar 5 kontrata publike, si e vetme dhe në bashkupunim me kompani të tjera, nërsa vlera totale e tyre për logaritet në rreth 7 milion euro. Segmenti Milot Baldrendo të ketë një gjatësi për 18 kilometrash, dhe shtrijet përgjatë gjatë taksit rrugës i lidh Milotin me qytetin e Lejës, dhe devijojt si rrug pëllëtësisht e re nga njëja e qytetit të lejshës, deri në baldren ku më pas lidhet me rrugën nëgzistuese në drejtim të shkodrës. Pjese projektit është dhe ndërtimi durave të më dham bilumin mat dhe drin, një tunelisit dhe disa veprave të vogla arti. Si pas Ministris të infrastrukturës dhe energjis, mendojt që kjo rrugë të jetë strategjike për vitet e ardhshme të zhvillimit të zonus së bregdetit, dërsa lekteson komunikimin me Malin e Zi